Mirëdhjetë korik premte, ora 18:00, mirëmbrëma miq, zonja dhe zotrinj, në këtë emision të fundit për këtë javë, me 90 infektuar nga COVID-19 dhe 2 të vdekur, është bilanci i në COVID-it për këtë 10 korik. COVID-i nuk ka vetëm, nuk sjell vetëm këqësia, por COVID-i inspiron, COVID-i sjell art. Unë të flasë sot në këtë emision në dy panele dhe e kam me qef të madh faktin që kam dy panele vetëm për artin, kulturën, letërsinë, dramën, në pra qef i madh, sepse arti është qef. Mirë, në panelin e parë do të ndalem tek disa punime të diplomave të studentëve. Shikoni, ishin pikërisht këto punime të studentëve të Fakultetit të Arteve të Bukura që u vunë në qendër të një ekspozite COVID-19 Fading Inspiration, pra të gjesh inspirimin, ta godasësh, të goditesh nga inspirimi. Por çfarë lidhje ka COVID-19 me Fading Inspiration? Shikoni, është fakt që pandemia po thuajse na çmendi, na izoloi, na vet izoloi, por kishte edhe disa anë të mira, sepse ndezi te gjithë secili prej nesh disa çipe që i kishim të fjetura. Në një rast u frymzuam nga izolimi, në një rast tjetër krijuam, bëm një krijim. Dikush krijoi një këngë, një melodi, ca të tjerë krijuan ca piktura. Disa studentë u bën bashkë dhe krijuan një ekspozitë. Unë do të flas sot për këtë ekspozitë. Është hapur ke FAB. Është shumë interesante sepse është vështrimi i studentëve brenda universit COVID-19. Janë piktura në vaj, janë piktura murale, piktura transparente, afreske, afreske në karavac, në akrilik, dhe shumë fantazi. Mikel Temo është drejtuesi i ateljes, pedagog dhe drejtues, pra pedagog në auditor dhe pedagog në ekspozit. A i kam bikëqyrur studentët nga aja të gjëja, deri sa i qoj bashkarisht të këfab për cilë ekspozitën. Regia më dimon me disa plane për, cilë, për të kuptuar se për shfarë realisht do të flasim. I them mirë mbrëma, profesor Temos, dhe e falenderoj që është me mua. Falenderoj që është erdhe profesor. E kujtë ishte ideja që këtë punim të stërmadh, leta kjojmë një punim të stërmadh diplome, ta kthenit në ekspozitë. Në fakt, kjo është një praktikë e përvitshme që ndiqet në Universitetin e Arteve në fundin e çdo viti, ateljete ndryshme, me drejtusa të ndryshëm, ekspozojnë të gjithë prurjet artistike të atij viti. Okay. Sigurisht janë në detyra klase, por në rastin e diplomave, kreativiteti shtyhet përtej një detyrë klase, dhe duke presipozuar që këta do t'jenë brezi i ri artistëve që nesër me mbrojtjen e diplomës dalin jetë dhe bëhen kolegë së bashku me ne, pjesëtar në ekspozita të ndryshme ku nuk kam pozicionin pedagog student. Kështu që kjo është, si të thuash... Dhe po më falë, kërkoj ndjesë, jeni duke ndjekur në djathtë ekranit pamje që vinë nga brënda ekspozitës së studentëve të pikturës dhe të artit monumental. Këtu jemi brënda ateljeve të shkollës, ku zhvillohet i gjithë procesi i mësimit. E, kuptoj. Ja, këtu jemi jashtë në një pjesë të oborit, që ne e përdorim si përfaqin e mozaikut, se mozaiku është një teknikë tepër e vështirë dhe kërkon të thyen gurë, ja ku janë atje dhe e kemi transferuar jashtë për arsye të dimensioneve të dimensioneve. Profesor Temo, ekspozita e pikturës monumentale e dyta në historinë e shkollës. Po. Atëre, pse ka qerall? Pse ka qerall? Kjo është një pyetje shumë e vënd dhe arsyeja është se ka disa arsye në fakt, por arsyeja është sepse këto piktura monumentale ka një dimension tepër të madh. Dhe shpeshherë galeria jonë e shkollës nuk i ka patur, si të thuash, gjitha mundësit për akomoduar një ekspozit të tjilë. Edhe, ashtu si që thash, dhe nga vetë dimensioni e tyre dhe realizimin e teknikë,
shpeshherë punët ngelen në mes, do më thënë që nuk janë gatshme për të ekspozuar. Në këtë rast, ashtu si që thate edhe ju më parë, gjendja e veçantë që u ndodhi gjithë globi dhe edhe Shqipëria në këtë rast, mbyllja karantinimi prej një periudhe jo të vogël kohës, me sa duket, karikoi gjithë secilin nga studentët, ashtu dhe ne si pedagogë, edhe ne patëm një krimtari të boshme gjatë mbylljes, se, si të thuash, ishte dhe vetëm mënyrë për t'i ikur stresit dhe depresionit që krijonte mbyllja. Eksakt. Edhe fakti që ne shpeshherë kërkojmë të na mbyllin, kupton për arsye kreativiteti, dhe në këtë rast, si të thuash, konverguan të dyja idetë së bashku. Po, nga online si u arrit në distancë? Atë desha të shpjegoj, kjo praktika e mësimit online ishte e re për Shqiprinë. Sigurisht, 2-3 ditë të para patëm vështirësi për të, si të thuash, për të lidhur me gjithë networkun e studentëve, sepse të gjithë kemi nga një celular në dorë dhe tashmë edhe të 10 vjeçari e disi ta përdori. Por, platformat ishte një platform edukative e re e Ministrisë Arsimit, që u quajt Microsoft Teams. Kjo lloj platforme përdoret nga të gjithë universitetet mbarë botërore dhe së fundi për shkak të Covidit u bë pjesë, ndoshta pak e vonuar, por u bë më së fundi pjesë dhe mendoj se kjo do të vazhdoj edhe në të ardhmen, ashtu si që vazhdojnë studentët në përmjet të asaj platforme mund të lidhen edhe sot. Sigurisht, ka dhe platforma tjera si WhatsApp-i dhe Viber-i për të lidhur me ta, por kjo është thjesht një platformë edukative ku çdo gjë që flitet është në kuadrin e edukimit. Sa e vështirë është në punën e një artisti të hedhë në WhatsApp, në Facebook një punë të tij? Nuk është e vështirë, por e vështirë është perceptimi i një dimensioni që ka shumë rëndësi në rastin e pikturës monumentale. Një pikturë 10 metra në WhatsApp është 4 cm me 4 cm. Dhe kuptohet që impakti nuk është i vërtet. Meret një pëlqim, meret një informacion dhe të gjitha platformat digitale sot janë më tepër shpërndarë se informacioni se sa... Ashtë kjo një metodë rezultative, profesor? Deri në një farë mase, përsa i përket informacionit, ashtu si që dhe gazetaria po kalon nga letra në digital, për këtë pjesë është rezultative, por jo deri në masën 100%. Pjesa tjetër është domosdoshmërisht e nevojshme për të qenë përballë realitet. Çfarë mizotroi në linjën bazë të ekspozitës? Raporti me Covidin, raporti me karantinën, me vetëmbylljen, cila ishte? Raporti me vetveten. Dhe kjo ishte, si të thuash, edhe slogani që gjetëm për të shpalosur ekspozitën. In difficult times we find inspiration. Do me thënë, në kohët vështira gjejmë inspirimin. Të njëjtin inspirim patëm edhe kura tërmeti. Po. Dhe kishim atje projekte, nuk u zunë në gojë. Ndërkohë jeni parë disa nga punimet e studentëve. Po, këtu jemi në ekspozitë. Po. Janë projekte të ndryshme. Këto janë piktura në vaj, në mozgaboj? Kjo këtu që sa përshojmë është në vaj. Ajo që kaloj për para ishte në vaj dhe në mozaik. Ka kombinim dhe të vaj dhe të mozaikut? Po, sepse pikturat në vaj janë projekti asaj që do të realizohet në teknik, në mozaik ose në afresk, ose në vitraj. Por, ja, jo piktura ballore për shumë, që e kemi marrë edhe si qëndrën e ekspozitës, një fragment i saj është duke u realizuar në mozaik, sepse ajo si dimension është mbi 2 metro, dhe të realizosh një mozaik mbi 2 metro, do të paktën në një vit shkollorë të realizosh. Kështu që ne zgjedhim një fragment për të parë se cili është transferimi i imazhit nga një imazh piktorik në një imazh... Jeni kënaqur në përfundim të këtyre punëve të diplomës, le ta quajmë, brenda pritshmërive tuaja, profesor? Po, pa dyshim. Jam jashtëzakonisht i kënaqur, duke marrë parasysh edhe faktin që jemi në kushte të veçanta, në kushte pandemie, dhe në qoftë se
fakti është kokëfort, kupton? Në qoftë se deri dje nuk ishim mundur të bënim një ekspozitë të ateljes son, pikërisht prej këtij fakti arritëm të kishim këtë prurje që... Ku përfundojnë këto vepra? Këto vepra, mbasi kalon komisioni dhe bën vlerësimin, disa nga veprat mbetet në fondin e shkollës, veprat e tjera studentët i marrin me vete. Në qoftë se ka raste kur bie dakord me X institucion që studenti ta vendosi veprën në atë institucion, kjo ka ndodhur në fakt në kohët përpara se të vinte demokracia, kur unë e kam zhvilluar shkollën, veprat vendoseshin, për shembull, një nga djemt ka një projekt mbi një shkollë sportive. Sa bukur. Unë diplomën time e kam patur në lidhje me sportin, Mozaik gjithashtu, i cili ishte projektuar për të vendosur në pallatin e sportit Partizani. Për arsye administrative, burokratike, po u gjetë vendi, u përcaktua se imazhi që do të ishte atje u realizua deri në fund. Okay. Nuk u vendos, por është edhe kjo një nga mënyrat. Dhe me këtë rast, jepi, dua të bëj një apel të vogël që institucionet cilat kanë nevojë për këtë, isha duke, për këtë lloj bashkëpunimi, ne jemi të gatshëm dhe si të thuash, bashkëpunimi është free. Çfarë thot? Free, do me thënë pa lek. A e pa mundur? Ja, pa nuk quhet. Studentët të punojnë falas. O si, o kaj? Do me thënë, deri këtu shkon puna për të afruar... Për shembull, që të jemi konkret, profesor, nëse unë jam minister X i një dikasteri, që më pengon që këto punime t'i marrë dhe t'i vënë për koridoret, zyrat e dikasterit? Asgjë, thjesht një telefonat me rektoratit apo fakultetit dhe çdo gjë zgjidhet. Neve punën tonë e kemi të ekspozuara po, në punët e studentëve, në për ambientet e fakultetit, po deri aty, për shembull, edhe në universiteti mund të ketë diçka të tillë. Dhe këto janë, si të thuash, vepra që jepen me/pa qira. Do me thënë, si kur e ke marrë me qira që e ke mbajtur për një vit, po, e sjell dhe merë një tjetër dhe këshu rinovon... Që pengojnë të bëjnë, këtë gjë? I pengojnë që Shqipëria nuk është e qetë akoma për të... proceset arsimore, studentët dalin në grevë, kuptonë, nuk janë gjërat, si të thuash, të shtruara deri në... Jemi në tranzicion dhe ne si artist na vjen keq që nuk jemi në qetësinë e duhur për të, sepse ka gjëra më të rëndësishme se sa arti. Me keqardhje dhem se arti është po aq i rëndësishëm sa gjërat e tjera, por jep disa justifikime e profesor që nuk më kërcasin, ë. Ja ta them unë pse. Nëse unë do të isha, drejtuesi i dikasterit X, ministër, sekretari i përgjithshëm, gjë e parë që do bëja do mbushja gjithë korridoret e dikasterit tim me këto punime ose me punime të tjera. Pse? Sepse do t'i zbus një punonjësit e mi kur t'kaloni në për korridore. Po, ku janë ekspozitat në Shqipëri, përveç galerisë FAB, më thuaj? Esakt. Qfar? Do me thënë, unë shikoj në një plan më të gjërë, do me thënë, dakord. Komunikimin, sepse fillon rrethi nga instancat e tjera për të ardhur deri tek edukimi. Eci mi rikthem. Por gjithë secili bën detyrën e vet dhe ne jemi brenda këtij plani. Mi rikthemi ekspozitës. Ku përfundojnë këta studentë që mbarojnë artet monumentale? Çfarë drejtimi marrin? Ateljeja jon është ateljeja, e kam thënë edhe në intervistat e tjera, se me sa duket kjo do të jetë e fundit. Që kjo është ateljeja që është që mund të implementohet më shpejt nga të gjithë ateljet e tjera në treg. E kuptoj. Për vetë faktin që piktura monumentale është arti lidhur direkt me arkitekturën dhe me hapësirat publike. Ne kemi parë që Bashkia e Tiranës sot është angazhuar në dekorimin e mureve të pallateve me pikturë murale, jo të sensit monumental, është më tepër e sensit dekorativ, por ja që paska edhe diçka tjetër që mund të konsiderohet nga bashkia për të dekoruar mbikalime, nënkalime, ura që kanë si përfaqe murale bosh, të cilat mund të jenë të nevojshme për
për ne si, si, si atelje. Interjeret kanë nevojë për vitraje, pa. Për pikturë murale. Në për lokale mund të shikosh piktura murale, po që nuk janë në konceptin e pikturës murale, sepse e kanë bërë piktorë cilët nuk kanë dijeni rreth... Amator, diletar. Mund të mos jenë amator, por nuk e njofin specifikat e pikturës murale. Mm. Vitrazhi cili, vitrazhi kontemporan sot është në të gjitha objektet paka shumë të arkitekturës moderne, kupton? Kështu që, mirë po, gjërat në Shqipëri kanë filluar televizin. Nësot ndërtimet nuk janë të kualitetit të 10 vjetëve për para, dhe ndërtusit edhe arkitektët po e sofistikojnë imazhin. Bashkë me sofistikimin e imazhit të tyre ne presim që të kthejnë kokën edhe nga vepra e artit okay. si pjesë e arkitekturës monumentale. Okej. Okay. Eci më tej, pse mungon vepra monumentale në Shqipëri. Mungon mungon sepse s'ka kemi ne patë. Sepse nuk ka investitor. Po shteti, një vepër monumentale është shumë e kushtueshme. Një vepër monumentale e tillë ka mundur të financojë vetëm nga shtetet fuqishme dhe nga shtetet diktatoriale. A, dakord. Dhe fjala monumentale ka po. Të bëjë më tepër me veprat që janë bërë gjatë periudave 45, 50, 60 vjeçare të sundimit diktatorial në vende ndryshme, sidomos në Bashkimin Sovjetik, dhe mori këtë si të thuash emri, mori këtë lloj domethënie. Dhe ky emër vazhdon dhe sot, dhe se vepra monumentale nuk ishte thjesht, po ata e morën ideologjia e mori e ngriti në piedestale për te limiteve, kupton, ndërkohë që veprat monumentale ne i shohim që nga Egjipti, po. Që nga arkitektura egjiptiane, piktura murale egjiptiane, bazoreliefet egjiptiane, skulptura egjiptiane, në Greqinë e lashtë po ashtu, në Romën antike po ashtu, të gjitha objektet e kultit janë të mbarsura vetë, arkitektura po. E tyre është monumentale, monumentale dhe kuptohet që janë të mbarsura me përveç mozaikut të Muzeut Historik Kombëtar, kemi një vepër monumentale në Shqipëri? Të trashëguara nga para 90-të. Kemi xhamin që është e pikturuar brenda me element floral, kupton, që exact. E bëjnë edhe këtë. Kishat, të gjitha kishat ortodokse në përgjithësi janë të dekoruara me pikturë murale që e kalojnë në kategorinë e artit monumental. Mm-hmm. Kemi mozaik, të cilët janë shtruar nëpër dyshemet e ndërtesave publike në kohët e vjetra. Exact. Do më thënë, këte kemi si trashgjimni kulturore që vjen nga Butrinti, për shumbull, e gjithë pjesa e Baptisterit është e shtruar me mozaik. Gjatë me socializmit mozaik. U zhvillua... Gjatë socializmit vepra u zhvillua monumentale. Vepra monumentale kryesisht në skulptur, okay. dhe kemi Muzeun Historik Kombëtar, një dëshmi tjetër të mirë, përsa i përket... një vepre monumentale, dhe ajo, si nga në arkitektonike, po ashtu dhe nga veprat e artit që ka brënda. Edhe, pa dyshim, mozaiku në qëndër të Muzeut Historik Kombëtar, që është një vepër exact. Monumentale. Vetëm restaurimi i saj, se ajo ka nevoj tashmë të restaurohet pas kësaj vitesh, mirë po, këtu është ai ngërë që ta mbajmë apo ta eqim, derisa të zgjidhet kjo, ajo mund të bjeri copa-copa, por vetëm restaurimi i saj kushton më shumë se sa ta bësh të re. Ashtu, ha? Po se janë orë pune, janë gurë të vegjil që duhet të vendosen me dhjetra metra katror, me durim, është fuqi punëtore që duhet të exact. Punoj, por ama, çfarë ka vepra monumentale që se kanë të tjerat? Kanë ide të mëdha. Kanë ide që duhet të jetojnë ide historikisht. Ide të mëdha, e si paralel me artin e madha, por nuk është e thënë. Nuk është e thënë se... Një ide vogël mund të kthehet e madhe nga një artist i madh. Por një ide e madhe mund të kthehet banale nga një artist i vogël. Kështu që këto janë të gjitha në balancë me njëra tjetrën, por kur presupozohet që të vishet një fasad Pallati Sporti për shembull, sporti si motivin kryesor ka ndeshjen, kupton, dhe të qenit në kompeticion gjatë gjithë kohës, është një ide e madhe. Kjo shtrihet në të gjithë fushat e ne të gjithë jemi
në garë për të arritur dëshirat tona, për kupton hyjet që kemi përpara. Si e shikoni këtë brez të ri studentësh, sa premton ai? Brezat e ri gjithmonë janë premtues, varet nga toka ku bien. Është pjellore apo jo pjellore? Bimat kur i blen të gjitha në një të ardhura nga inkubatori me të njëjtat parametra. Toka pastaj bën që ato të rriten. Do gjejmë një tokë për këta çuna dhe goca të rinj? Toka është, klima nuk është. Klima nuk është. Atëre, duke rregulluar klimën, çdo problem që ne kemi, do të rregullohet padyshim. Profesor, faleminderit fort që ishe me mua. Ishte kënaqësi. Komplimente për ekspozitën, për studentët tuaj, për punimet e COVID-19 Fading Inspiration e gjeni tek galeria FAB në mbrapa Fakultetit të Arteve. Ja vlen të shikohet, sepse aty do të kuptoni artin e vërtet të studentëve, art që lindi gjatë kohës së izolimit dhe të pandemisë. Disa mesazhe se si mund të bashkëtosh tashmë me COVID-19. Si mund t'i vihesh përballë COVID-19? Si mund ta ngresh tek e fundit në art një virus të pabes. Stopojmë këtu, hidhem një hapësirë publicitare, pres një mikun tim, vjen nga bote artit, por nga një art tjetër, jo nga i arti zakonshëm që ne konsumojmë çdo ditë, ka publicitet.